Matos, janë disa persona të cilët shënjojnë vërtet në rrugtimin tonë, rrugtimin e çdo personi mediatik apo ju artistëve. Nëse do të veçoje personin që të ka dhënë një dorë dhe është ai personi që ka qenë suport, jo vetëm suport profesional, emocional, pranë në një kuptim. Nuk kam një, kam disa. Ke disa? I kam etapa. Unë di një, Bujarin. Bujari është, po themi, ndër, jo s'po them në etapat e fundit, po unë përgjithsisht jam njëri që ndaloj edhe e kthej kokën mbrapa gjithmonë. Nuk jam kështu. Për të parë sa lart kemi arritur. Unë jam natyrë që më pëlqen jo vetëm ta di unë, po ta dinë edhe njerëzit e tjerë, edhe më pëlqen që minjojën time ta tregoj, pra mos them që jam minjos edhe kaq, jo. Personi i parë që mua më ka evidentuar te kjo shtëpia e pionjerit ka qenë mësuesja ime Tereza Kreshova, që ishte mësuesja ime e muzikës. Endri dhe Stefi, këngëtarët e njohur, janë personat që mua më kanë pagzuar në atë konfirmimin e muzikës live, sepse kur ka qenë, nuk e dija e mban mend në Korçë, lokali i famshëm Skena Park i vëllezërve korçar, që vinte gjithë Shqipëria atëherë. Absolutisht. Teksa janë rikthyer nga Greqia dhe kanë hapur atë perlën. Unë atë periudhë kanë blerë gjithë Shqipërinë aty. Bravo, ai ishte një Korça u kthye si pikë turistike vetëm për shkak të Endrit dhe Stefit. Po flas në disa vite kur nuk kishte këtë zhvillim që ka sot Korça. Bravo. Dhe unë atëherë këndoja në lokalin e tyre, pra mora besimin e tyre, po nuk ishte pak sepse unë isha 11 vjeç atëherë, 11-12 vjeç, këndoja natën, po. Kur e mendoj tani them si ka mundësi 11 vjeç, 12 vjeç mund të shkoja në punë. Po sa mirë që ndodhi kështu dhe ata ishin personat që mua edhe një kam si kumbar të mi të muzikës të afirmuar, të muzikës leta me këte. Pastaj ishin ethet. Ethet, personat që unë jam pafund minjo sepse bën atë kalimin tim pak më në rang kombëtar.